Arestohet autori i cili sulmoi me acid në fytyrë gjyqtarën e gjykatës së Vlorës, Mirela Mishgjoni. Drejtori i policisë së Vlorës, Artan Cuku, tha se Nertil Zota, 24 vjeç, ka sulmuar gjyqtarën e cila e kishte dënuar me 11 muaj burg dhe 150.000 lekë gjobë për vjedhjen e një pompe uji. Sipas policisë, Zota e ka sulmuar gjyqtarën me pretendimin se ajo e ka dënuar me një mas dënimi më të rënd nga ajo që i takonte. Arestimi i këtij shtetasi u krye pasi në datën 16/2013, rreth orës 08:20 të mëngjesit, në lagje 29 nëntori, pranë shkollës Salidemi, ka sulmuar gjyqtaren Mirela Mishgjoni me detyrë në gjykatën rreth gjyqësor Vlorë, duke hedhur në fytyrë acid të lëngshëm sanitar. Ky shtetas ka qenë i arrestuar më parë së bashku me vllajën e tij shtetasin Paulin Zotaj për vjedhje dhe është gjykuar e dënuar nga gjyqtarja Mirela Mishgjoni me 19 muaj burg dhe 150.000 lekë gjobë. Nga hetimet e kryer ka rezultuar se këtë veprim ky person e ka kryer me pretendimin se dënuar me mas dënimi më të rënd nga ajo që takon. Gjyqtarja Mirela Mishgjoni u sulmua me 16 janar të këtij viti dhe mori plagë në fytyrë dhe në pjesën e gojës, por pas ndërhyrjes mjekësore gjendja e saj është përmirësuar ndjeshëm.